Real News është një platformë mediatike online ku çdo shqiptar i trojeve tona etnike apo në diasporë do të gjej veten pasi misioni në Shqipëria. Torturash njerëzore që përdoreshin gjatë komunizmit në Shqipëri. Kjo lista e hartuar nga Instituti i Studimeve për Krimet dhe Pasojat e Komunizmit në Shqipëri, bazuar në një dokumentacion të gjerë arkivor dhe dëshmi të marra nga ish të persekutuar, cilësohet si lista zyrtare e torturave të përdorura gjatë regjimit komunist në përqelitë e hetuesive, zyret e ish sigurimit të shtetit dhe rrethana të tjera të represionit gjatë viteve 1945-1991 në Shqipëri. Real News e sjell të plot listën e torturave si më poshtë. Rrahje me dru deri në shkaktimin e plagëve. Është torturë klasike, përgjithshme e bërë në hetuesi nga oficerët e sigurimit e ndihmësit e tyre. Kjo torturë konsiston në goditje me dru ose thupra, të të pandehurit në kokë ose pjesë të tjera të trupit. Është përdorur masivisht kundër të gjithë të pandehurve apo personave kapur sekret nga sigurimi. Kjo lloj torture konsiston në goditjen e drejtpërdrejtë të menjëhershme me një mjet të fortë. Kjo ka qenë një torturë e thjeshtë që nuk kërkon shumë kushte apo mjete. Kruarje e plagëve të shelbëzuara me dru. Zhvilloi kur kishte avancuar faza e torturës dhe kishin filluar të zinte kore. Nga kjo torturë e rënd kishte dërku në vitin 1947 Loni Adam, ish funksionari i ambasadës amerikane, ndërsa trupin kishte filluar ta hanin krimbat. Kjo lloj torture mund të kalonte deri në çmendjen e personit nga dhimbja e madhe. Shpimi i mishit me tel të djegur. Ka qenë torturë barbare e përdorur sidomos vitet e para. Personi i ngulej një tel i nxehur në mish, e cila depërtonte lehtësisht mish e nga kjo kalonte drejt për drejt në kock. Preja e kockës kishte pasojë të rënda sepse kalonte në humbjen e jetës ose pasojë të rënda në shëndet, por edhe në çmendje. Nga përdorimi i kësaj torture ka vdekur avokat Muzaffer Pipa në tetor të vitit 1946. Përdorimi i rrymës elektrike në veshje në trup. Ka qenë teknikë përdorur nga sigurimi dhe nga tuajsia. Përdorimi i madh i kësaj metode ka çuar në çmendje shumë persona. Rryma elektrike kalonte në trupin e personit të martë të pandehur në mënyrë që ai të thyej për të pranuar procesin ose treguar gjëra në kulisë të tjerëve. Futja e kripës në mish. Përdoret për të acaruar gjendjen e të pandehurit. Kjo lloj torture përdoret në rastin kur plagët kishin përparuar dhe përdorimi i kësaj torture kishte efekte psikike të forta, duke kaluar shpesh edhe në çmendje. Lënia në ujë të ftohtë apo në fuçi uji. Ishte koha kur i pandehuri nuk pyetej, trupi i lihej në një pellgë me ujë në dimër, në mënyrë që të kishte pasoja në shëndet. Pasojat ishin në dobësim zemre, mushkëri të sëmura e të tjerë. Pashtu personi vendosi në fuçi uji. Kjo metodë përdoret kryesisht kur ishte gati ta zinte gjumi, si edhe në orën e gjumit. Lënia pa bukë për disa kohë. Përdorjen e hetuesi dhe në izolim në burgje, përdorimi i kësaj torture synonte thyrjen e të pandehurit në mënyrë që ky të mendonte se jetën e kishte të shkurtër. Lënia e zhveshur në të ftohtë. Përdorjen e hetuesi dhe pothuajse në burgje si masa disiplinore, kjo lloj torture kishte edhe efekte psikologjike, por nga fotografimi i pamjes, kur i dënuari i lihej të shikojë nga të burgosurit e tjerë. Varje me kokë poshtë. Është përdorur rëndom ndaj personave të akuzuar për krime shumë të rënda politike, ka qenë ndër torturat më raskapice, e cila lindë pasojat të mëdha mendore. Përgatitja e varrit. Përdori në dy forma. E para, para një varri të hapur ku bëhej gati improvizimi i vrasjes së dënuarit, dhe e dyta ku i pandehuri hapte vet varrin, ku mendoi se do të varrosej. Detyrimi për të kënduar natën. Vendosja e muzika për të zhdukur zhurmat, ose shumë të pandehur detyrueshin të këndonin natën. Detyrueshin të këndonin si gjela dhe të kakarisnin si pula, siç është bërë Islami i Radovickës nga sigurimi i shtetit. Futja në arkivol. Mjet personi për të pranuar proces verbalin e hetuesis, mbyllej brenda arkivolit për disa minuta ose orë, duke krijuar përshtypjen e vdekjes. Futja në biroca të errta. Futi në përbiruca të erta nga një njeri dhe në mesin e natës një tjetër ishte porositur të bënte si qenë, të luritet dhe të kafshonte të burgosurit e tjerë. Lidhja me hekur në mure, lënja për disa ditë ashtu, është përdorur në përgjelin nga i personave të para burgosur, ka shkaktuar dhimbje kockash e organesh të brendshme. Lidhja me hekura në mure, lënja për disa ditë ashtu, është përdorur në përgjelin nga i personave të para burgosur dhe ka shkaktuar dhimbje kockash e organesh të tjera të brendshme. Real News është një platformë mediatike online ku çdo shqiptar i trojeve tona etnike apo në diasporë do të gjej veten pasi misioni në Shqipëria.